Rruga Ernesto Liçi në zonën Shirokës së Dogës nuk është përfshirë në projektin e rikualifikimit të kësaj zone turistike. Për këtë banorët kërkojnë ndërhyrje pasi ka shumë vështirësi për lëvizjen këtë rrugë, ndërkohë që ndikon edhe në turizëm. Dhe na invalet dy pjesëtar mbi shtëpijet. Edhe plus tjerëve që janë trekatë në lagjet tonë. Ka nevojë sa më shpejt vlimë e bankit në rrugët, që duket diçka mand punës tjetër që është bën edhe kja dalin diçka. Nuk e vënë dorë. Kortë është 30 vjetë. Mo shkojnë 400-500 banorë. Kja rrugë është edhe shqishme. Kja të përnohet me mënyrë cilësore që jë mu ban me plakë. Kja të ban ma asfalt. Edhe në kërësit sa duhen me kënë masia sa rrugë. Në në banorë të fshatit, këtë bukuri zote nga ka falë, mira është se na shumë gjarët të qojmë dhe në fondë, ma të lëmë gjarët për gjyse. Fondë vonit, na jetojmë këtu. Ashtë e rrezikshme, po pa tjetër që po. Na kena investu shumë, kena gjarë dhe na për një pjesë, rrugë si ashtë ba, dhe atje që shkojnë qytetarët atje. Por, qytetresh, kjo është një nërë haqë edhe për ne, po edhe për fëmijët, po edhe për njerëzit që janë moshë, si të kalojnë tu. Errësirë po, e pa, në këtë situatë dhe me hana është, sa do që të bëhet një projekt, kur nuk marohet, është gjithmonë i pa maru. Sigurisht, i herë për turizmin, kjo është një katastrofë. Sepse turistat kur vinë këtu, vinë për muqëcu, nuk vinë për mëndaj këshu. Në këtë situatë që është kjo rrugë këtu, është një dami malë për turistat. Por edhe për ne qytetartë, për Shkodër, për gjithë kënë. Në rralë parë për ne, si na jetojmë këtu. Vinë nga Shkodër për çdo ditë, 20 vjetë po thuj se një këtë rrugë. E vetë në rrugë që nuk është bo një kjashtë i tu. Ka e një të me fmilosim to, po si një të në Tarabosh. Kjo nuk është punë vetëm verë, po ndimin është në makjeq. Asë me bicikletë, asë me kamë, asë me makinë, së mund është marrë dhe i tu. E mirë është me rregulloj fije, si tonë Shkodra, edhe me pa i fije këtë popull që po bëhet këtë qendër mobur, edhe kemë u rregulloj fije. Kjo rrugë ndodhet për disa vitesh në këtë gjendje dhe situata vështirësohet sidomos kur ka rreshë shiu duke krijuar probleme për banorët e zonës.